Sekretari i Përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Futbollit Ilir Shulku ishte i pranishëm në mbledhjen e fundit të UEFA-s me federatat europiane rreth kampionatit Euro 2020. Me të shumë ndryshimeve e vendimeve të marra bie në sy rikthimi i tifozëve në Europian, ndërkohë që po punohet edhe për kampionatin shqiptar. U rikonfirmuan deri në momentin e tanishëm që në të gjitha stadiumet do të ketë spektator nga 30% e lartë. Dhe kemi edhe stadiume që do të jenë dhe 100% me spektator, çka tregon që futbolli po kthehet në normalitet dhe tifozët po rikthehen në stadiume. Dëgjoj që edhe këtu te ne do të jetë gjasat janë pozitive dhe shpresojmë që vitin e ardhshëm të luajmë me spektator. Me kampionatin vendas çfarë ndodh? Kur ka mbetur edhe pak javë nga fundi asgjë për askënd, nuk duket më e sigurt. Që deri në momentin që flasim kemi pothuajse 9 skuadra që janë ngarë sepse ekipet që marrin pjesë për në Europë, ekipi që do të dalë kampion dhe ekipet që do të bien, besoj që do të jetë deri në fundit kjo ngjeshje dhe kjo garë do të jetë shumë e fortë deri në fundit. Që tregon që kampionati ka goxhar rivalitet. Veç garës, çfarë veçon Ilir Shulku nga ky kampionat? Për qenë sinqert, nuk flas nga pozicioni, por si ish lojtar, pa diskutim që qenia e vllaznisë në elitë të futbollit është bukuri, është një e mirë për futbollin, për gjithë ata që e ndjekin, kështu që pa diskutim që ky sezon rikthimi i vllaznisë dhe pozicioni për shumë javë në krye dhe akoma vazhdon të jetë pretendente për titull, ka dalë dhe në finalen e Kupës Shqipërisë, pa diskutim që i ka dhënë një bukurie kampionatit.